Në Evropë, si kurse edhe në Shqipëri, një prilli njëhet gjerësirë si dita e gënjeshtrave, apo më mirë dita e shakave. Kjo shaka që përsëritet çdo vit, sipas historisë ka nisur nga romakët e lashtë, të cilët në këtë datë festonin një festë luksoze për nder të perëndeshës Venus. Por data 1 prill, për një pjesë të qytetarëve të Durrësit, është njësoj si ditët e tjera, pasi shumë premtohet, por asgjë realisht nuk bëhet. Kështu është cilësu, si dita e gënjeshtrave. Kështu ka ngelgja, me kohë. Po në ndryshim nuk ka. Në qovë se ka në ndryshim që është më të me shi ose me kohët mirë, se në ndryshim tjetër nuk ka. Por vetë asë kam gënjë njëri dhe i da shi, asë më kam gënjë, nuk e di. Mendoni që ka në ndryshim data 1 prill me ditët e tjera këtu, pasi bëjnë shumë premtime dhe nuk mbahen, dhe ato gënjeshtra që uaj? Gënjeshtra të qeverisë, po. A ata gënjejnë të shujnë, motra. Sot është data 1 prill, është dita e gënjeshtrave. Mendoni që ka në ndryshim nga ditët e tjera? Po, ka. Ka që njerëzit i gënjejnë ato të tjertën, si ditët veçantë, ditët veçantët. Ju kanë bërë në gënjeshtrë? Po. Qëfar gënjeshtrë ju kanë bërë? Po, më gënjejtë, më thanë, dilë në Durrësa, të kojë e vlajnë, të se të kanë nga fjerje, në ka që. Kishtë ardhë realisht vlajnë? Jo, gënjeshtrë. Kjo është si ditët e zakonshme. Ska në një ndryshim, së mduket se ka në një ndryshim. Është një ditë si ditë të tjera me plot halle, me papunësi e me gjithë këto gjana. Edhe për mua nuk ka asë një ndryshim nga ditët të tjera. Dihet që këtu ne kemi plot halle, plot probleme që me zi për nëzirim do të në dritë. Tani për shkojnë shkollë që jam mas ditë, edhe më ndojtë gënjini i shokë. Qëfar gënjeshtre me ndoni t'i bëni? Si të virasi, vartë. Në kohët e ershme, shakat ishin krejt ndryshe, kështu ai që gënjej i dërgojnë do njëherë në një udhëtim të gjatë, për të marrë diçka që nuk ekzistonte. Si pas sociologve e psikologve, në jetën e përditshme shakat janë bërë të radha, kjo për shkak të presionit dhe ritmit të punës. Ata që ende sot e kësaj dite e festojnë në mënyrën më të këndshme ditën e shakave apo gënjeshtrave, janë francezët.